Një vet aksident komunikacioni ka ndodhur sot rreth orës 13:30 në fshatin Brekoc, ku dyshohet se një i lënduar mashkull i moshës madhore, derisa ishte duke drejtuar një motociklet, kishte pasur një marrëmendje dhe ishte rrëzuar në trotuar. Doktor Ilir Hasane, shef i repartit të emergjencës në spitalin Nisa Greza, në një prononcim për mediumin ton, ka treguar detaje në lidhje me gjendjen e pacientit. Sjell një aksident në motor, pacienti të leo aksidentu. Gjendja e pacientit do konë stabile, ka pas lëndime, në bëj egzaminimet, po për shkak trajtimit që është dashur më kujmë më specializuar, është dashur me çon Prishtinë. Ekipi ynë është drejtuar edhe te Policia e Kosovës për informata më të detajuara në lidhje me rastin. Zëdhënësi i policisë Sheremet Elezaj në një përgjigje me shkrim pohon. Sot rreth orës 13:30 stacioni policor në Gjakov ju ka përgjigjur informatës nga spitali i përgjithshëm për një person të lënduar. Nga hetimet e para të zhvilluara dyshohet se i lënduari mashkull i moshës madhore, derisa ishte duke drejtuar një motociklet në fshatin Brekoc, kishte pasur një marrëmendje dhe ishte rrëzuar në trotuar. Aktualisht stacioni policor në Gjakov është duke mbledhur informata lidhur me rastin dhe në varësi të gjeturave do të procedohet me rast. Tutje bëhet e ditur se pas ekzaminimit mjekësor në Gjakov, i lënduari është dërguar për trajtim të mëtutjeshëm në QKUK.